Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, mundohuni të kapni mundësi që ju vinë, do të shijoni të gjitha këto me entuziazëm, ju kërkohet të keni shumë durim me partnerin sot, bëni kujdes se çfarë thoni nëse doni të ruani qetësinë mes jush, mund të keni disa mosmarrveshje të vogla. Demi, sot do të mbaroni punët e gjata dhe për këtë shkak do të përfitoni financiarisht, do të dali në pa problemet e vogla, këshillohet që të flisni ball për ball me partnerin. Binjakët, sot jeni plot energji dhe shumë serios për të punuar fort. Tek ju rrjedh një energji pozitive që influencon edhe të tjerët. Do të jeni konfuz për të zgjedhur më të mirën. Gjëja më e saktë që mund të bëni është të ndiqni zemrën tuaj. Gaforia. Jeni plot energji. Karakteri juaj i fortë do ju ndihmojë që të kaloni situatat e vështira. Shkoni pas gjërave që me të vërtet doni. Do të jeni shumë agresiv për sa i përket dashurisë sot. Nëse doni të shijoni një marrëdhënie të mirë, bëni mirë të largoni krenarinë. Luani, pamja jashtme do ju ndihmoj që të merrni veprime pozitive sot. Do të shkoni pas gjërave që ju sjellin përfitime në koha fatgjata. Do të mësoni diçka të re nga personi i zemrës dhe kjo do të jetë një surprizë e madhe për ju. Virgjëresha, ditët e fundit jeni ndjerësi të lënë veçmas, por sot do të merrni të gjithë vëmendjen. Sy do të drejtohen nga ju këtë të mërkurë. Është një person i tretë që do të mundohet të ndërhyjë në marrëdhënien tuaj. Është në dorën tuaj nëse do të ketë sukses apo jo. Peshorja, sot do të jeni në një humor fantastik. Mund të zgjidhni të ndiqni një ëndër të pamundur që keni pasur për karrierën ose marrëdhëniet. Megjithatë, këshillohet që të mos merrni vendime të rëndësishme në këto momente. Sot është dita perfekte për ta kaluar me partnerin. Beqarët mund të takojnë një person të rëndësishëm ditën e sotme. Akrepi, sot është dita perfekte për të vënë në punë det tuaja. Megjithatë, mund të jenë subjekt i problemeve financiare. Është koha e duhur për t'i dhënë vëmendje speciale familjes. Shqetari, dita do të jetë me shumë ulje ngritje sa i përket gjendjes emocionale. Dikush që e doni shumë është pranë jush, megjithatë prapë nuk po gjeni mënyrën si të qëndroni pranë zemrës. Brisjapi, sot do të ndryshoni idet, do të kaloni nga ato të vjetrat në gjëra të reja. Mos mendoni ndryshe sepse do të ndikoj tek impresionit që të tjerët kanë për ju. Një shok apo shoqe do të shprehë ndjenjat për ju sot. Ka shumë mundësi që një marrëdhënie shoqërore të kalojë në romantike. Prisni pak për vendimin e duhur. Ujori, do të ndjeni dashurinë dhe urrëtjen më shumë se kur ditën e sotme. Bëni kujdes tek marrëdhëniet. Nëse jeni të hapur në gjithçka, do të merrni një vendim shumë të rëndësishëm që do të varet edhe progresin e marrëdhënies suaj. Peshqit, është koha për të kaluar sfidat. Mbroni gjërat që keni për zemër. Mund të tërhiqeni nga një person që është ndryshe kulturalisht nga ajo që ju jetoni. Do të ndjeni pasion dhe emocion drejt këtij personi.